Opozita në Gjeorgji filloi të hënën protestat pasi Komisioni Zgjedhor nxori fitues të zgjedhjeve të përgjithshme partinë në pushtet ëndra gjeorgjiane. Opozita denoncoi shkeljet në zgjedhje dhe e quajti rezultatin një dhuratë për partinë në pushtet që dëshiron afrimin me Moskën, ndërsa pritet tashmë të vihen në pikpyetje. Aspiratat e vendit për antarësimin në Bashkimin Evropian. Opozita gjeorgjiane u bëri thirrje mbështetësve për të protestuar ndaj asaj që e konsiderojnë një fitore të dhuruar partisë në pushtet ëndra gjeorgjiane. Duke folur për krah udhëheqësve opozitar në Pallatin Presidencial, presidentja Salom Zurabushvili e quajti rezultatin krejtësisht të falsifikuar. Ju nuk i humbë zgjedhjet, ata vodhën votën tuaj dhe u përpoqën të vjenin të ardhmen tuaj, por askush nuk ka të drejtë ta bëj këtë, dhe ju nuk do të lejoni askënd ta bëj këtë. Sekretari Amerikan Antony Blinken vuri në dukje se procesi zgjedhor në Gjeorgji u dëmtua nga keshpërdorimi i burimeve publike, nga blerja e votës dhe friksimi i votuesve. Shtetet e Bashkuara bën thirrje për një hetim të plot të të gjitha raportimeve për shkelje zgjedhore. Zyrtar të lartë perëndimor, si përfaqësuesi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe ministrat e jashtëm të disa vendeve të BE-s, si Gjermania, Norvegjia, Letonia, Polonia, Franca dhe Suedia, po ashtu u bën thirrje autoriteteve gjeorgjiane të hetojnë pa rregullsit në zgjedhje. Nëse rezultati zgjedhor qëndron, partia e ëndra gjeorgjiane do të ketë shumicën parlamentare, duke vendosur kështu në rrezik aspiratat për antarësimin në Bashkimin Evropian.